Psalmi 7. Në dorën tënde, o Zot Hyji im, më shpëto prej të gjithë sulmuesve të mi e më liro, që të mos ma rrëmbejnë shpirtin, por si luani që shqyhet kur s'ka kush të shpëtojë. Por, o Zot Hyji im, nëse veprova kështu, nëse gjenden padrejtësi në duart e mia, nëse i ktheva me të keqen bamirësit tim, nëse e kurseva sulmuesin e padrejtë, më ndjektë armiku e më pushtoftë, jetën time përdhe e shqelmoftë, nderin tim pluhur e bëftë. Ngrihu, o Zot, në fëlgërimin tënd, ngrihu kundër tërbimit të armiqve të mi, ngrihu, Hyji im, në gjyqin që caktove. Le të rrethojnë kuvendi i popujvet, por ti prej së largti sillu kundër tij. Zoti vendos mbi çështjet e popujvet, më gjyko, o Zot, sipas drejtësisë sime dhe sipas pafajësisë sime. Le të zhbihet fajësia e mëkateve larg, ngrih të drejtin, Hyj i drejtë, që shqyrton zemrat e veshkat, mburoja ime është në Hyjin, që i shpëton zemërdrejtët. Hyji është gjykatës i drejtë, i fortë e që zemërohet çdo ditë. Vallë, a s'do ta mprehë përsëri shpatën e vet, s'do ta ngrehë harkun e s'do ta mbajë gati? Gati i bëri armiqtë e vdekjeprurës, shigjetat e veta flakë i skuqi. Ja, bak që lindi padrejtësinë, në gjizi shpirtligësinë e lindi tradhtinë, hapi gropën e e thelloi, ai vetë bie në gropën që çel. Shpirtligësia e tij do të bjerë mbi kryet e tij, dhuna e tij do të bjerë në maje të kokës së tij. E unë do të largoj Zotin, sepse është i drejtë, lavdi do të këndoj emrit të të Lartit Zot.